Të dashur shqiptar, Jokli duhet kishte shpëtuar. I vetmi gabimi Joklit ishte që ai ishte në dashuri me shqiptarët dhe me gjuhën shqipe. Këtë nuk ja falën kur kolegët e tij austriak. Jo vetëm që Jokli dashuronte gjuhën shqipe, por Jokli e kthehu gjuhën shqipe në fe. Ne themi feja e shqiptarit është shqiptaria. Jokli ka thënë që feja e shqiptarit është iliria. Sipas Joklit, shqiptarët e lashtë, ilirët, shtriheshin jo vetëm në gadishullin ilirik, që ne quajtëm sot gadishullin balkanik nga fjala Balkan, që do thot male në turqisht, fjalë shumë e shumtuar, pra ky ishte gadishulli ilirik. Jokli thot që ilirët arrinin deri në ishujt britanik. Jokli thoshte që ilirët shtriheshin në të gjithë azin e vogël. Tani Jokli nuk e nxori këtë nga xhepi. Xhep është fjalë turke gjithashtu për fat keq. Pra Jokli nuk e nxori këtë nga mendja. Nuk e shpiku. Të gjithë konkluzionet e Joklit janë mbështetur mbi shkrimet e një gjuhë të lashtë që është gjuha hitite. Është gjuha më e vjetër indo-europiane e shkruar. Është shkruar në vitet 1800 para erës sonë me pllaka balte të shkruara me një shkop që quheshte stylus dhe përdoreshin fjalë sumere, një rokshe, si rokje të fjalëve hitite. Gjuha sumere ishte një gjuhë aglutinative. Kjo është pak a shumë e gjithë historia e gjuhës së shkruar hitite. Dhe kishte mbetur e varosur derisa u gjetën këto pllaka në Turqi. Një nga fjalët më të bukura në gjuhën shqipe është fjala dashi. Kjo fjalë është kaq e jashtëzakonshme, saqë të gjitha filmat që kanë bërë për dashin, shqiptarët i shohin me vëmendje, janë të mahnitur. Mahniten fjalë serbe. Pra gjuha shqipe ilire është e prishur, a? Neve na kanë mbetur vetëm disa fjalë të lashta ndërmjet tyre dhe fjala dashi. Tani, Jokli thot që fjala dashi është e lidhur me fjalën shpirt, e cila është duh në gjuhë slave, pra është me u. Në Shqip është me a, dashi, pra duket sikur nuk ka lidhje fare. Tani, që ta kuptojmë filmin për dashin, duhet shikoni me dë e mos një film që kam bërë unë për perendin, tia vat, që në Shqip u shkurtua në ditë. Kjo mënyrë të shkruarit në gjuhën hitite ka diktuar mënyrën e shqiptimit të fjalëve në Shqip. Pra, gjuha shqipe, sipas zbulimit tim, nuk ju përgjigjet ligjeve fonetike të gjuhës së folur, i përgjigjet ligjeve fonetike të një gjuhë të shkruar në formë rebus, çdo më thën rebus, siç e përmenda më sipër. Hititët nuk kishin një liri të fjalës për të shkruar, nuk mund të shprehnin fonemat me shkronjë të veçanta. Ata gjithmonë duhet përdornin fjalë sumere si shkronja. Pra, nga një herë, mënyra se si shkruhej fjala, vetëm i përafrohej shqiptimit të saj. Mirë po, ju e dini që ndodhë kur diçka shkruhet, ajo nguroset për herë, dhe pastaj forma e mënyrës të shkruarit ndikon mënyrën e të folurit. Pra ka ndodhur e anasjellta në Shqip. Mënyra e shkrimit të gjuhës në gjuhën hitite ka ndikuar në mënyrën se si shprehim në fjalët sot. Prandaj mos kërkoni ligje fonetike të Shqipes, nuk ekzistojnë. Është e pamundur. Dhe kjo përdoret pra me fjalën zot dhe dit, kanë të njëjtin burim në Shqip. Nga tia vat, që dha Zeus në gjuhën helene. Fjala dit për fat mirë ekziston në Shqip dhe në gjuhët kelte. Pra, edhe në gjuhët kelte, mënyra e shqiptimit të fjalës është diktuar nga gjuha hitite. Por gjuha shqipe, gjuhë kelte është, pra gjuhë albane. Pra, gjuhët kelte dhe gjuha shqipe nuk ju përgjigjen ligjeve fonetike të gjuhëve indo-europiane. Kjo është e gjithë ideja. Dhe fjala dash nuk ngjitet me fjalën duh, që i thonë shpirtit, në gjuhë slave, në gjuhën helene të lashtë, në gjuhën sanskrite, të gjitha gjuhët e tjera indo-europiane. Fjala dash është gjetur nga unë
në një tekst hitit, në vitin 2009, kur u botua në internet, e deshifruara plot gjuha hitite, dhe gjeju një mbishkrim të jashtëzakonshëm, gjej listën e perëndive hitite, dhe perëndia e shpirtit ishte Dashimit. Tani, ne nuk e dim se si është shqiptuar kjo fjalë, por dim vetëm se si shkruhet. Edhe njëherë, nga që hititët përdornin fjalë rokje sumere, nuk kishin liri veprimi, do më thënë nuk mund të pasqyroni shqiptimin e sakt të fjalës. Pra, mënyra shqiptimit të fjalës dashi sot është diktuar nga mënyra se si shkruhej gjua hitite me rokje sumere. Problemi më i madh është këtu që në gjuhën ilire, kjo fjalë është rrumbullakosur në shumësin deudai, dhe kjo mënyrë e formimit të shumësit gjendet vetëm në dialektin helen të Azis vogël, në gjuhë e Homerit. Pra kjo shumësi, deudai, ka kuptimin deshët ose satyrët. E njëjta perëndi, satyr, e quajtur Dashimit, është gjetur në këtë tekst hitit që doja sjellun me fotografi në fund filmit. Kam qarë me net të tëra, nuk e bëja dot këtë film, kisha shumë emocione. Kam qarë për Joklin, se si u ekzekutua i nga nazistët, se si shokët e tij e dërguan atë në kampin e përqendrimit, është shumë e tmerrshme. Tani, Jokli e mbajti sekret se si e gjeti këtë fjalë. Jokli dinte gjuhën akadiane, një gjuhë e vdekur semite. Edhe gjuha akadiane ka përdorur gjithashtu fjalë rokje sumere dhe e kishte këtë fjalë, pra Dashimit, edhe gjuha akadiane ishte perëndia e dashit, satyr. Gjysmë njeri, gjysmë dash. Dhe kjo fjalë pra është diktuar nga mënyra se si shkruhej gjuha hitite dhe gjuha akadiane me fjalë rokje sumere. Pra nga që Jokli ishte hebre, ai arriti ta gjente origjinën e fjalës dashi dhe nuk ju ja tregoi kolegëve të tij. E mbajti këtë sekret. Dhe kjo mbeti sekret pra deri në vitin 2009 kur e zbulova unë. Edhe unë e mbajta sekret se më vinte rënd. Por, më në fund e gjeta kurajon që t'i nxjerr pra këto filma në internet. Më vinte kaq rënd sa që fjalorin e gjuhëve indoeuropiane botova në 6 pjesë pa emrin tim. Nuk e vija dot emrin tim se isha një djalë i ri që sot po kishte mbaruar studimet universitare. Këtë fjalorin ja çoj Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe ato e hedhin poshtë. Pra, nuk desha që të tallen me mua. Po kur pash në vitin 2009 botimin e plot të pllakave hitite dhe gjej aty fjalën dashi, duhet daj, numri shumës në gjuhën ilire, atëhere prapë se prapë kisha dyshimet e mija, pastaj, kur zbulova se si u kryua fjala dit në gjuhën shqipe, nga gjuha hitite tiavat, që ishte perëndia e qiellit, e diellit, atëhere kuptova më në fund që mënyra se si shqiptohen fjalët në gjuhën shqipe janë diktuar nga mënyra se si shkruhen fjalët në gjuhën hitite. Dhe këtë ka ditur vetëm Jokli. Edhe ai pra ka patur dyshimet e tija, nuk e thoshte dot këtë hapur. Pra, Jokli sa po kishte filluar të lexonte dorëshkrimet hitite, që botoheshin në revistat të ndryshme austriake dhe gjermane. Pra, akoma nuk ishte deshifruar plotësisht gjuha hitite. Por Jokli e kuptoi me njëherë lidhjen e Shqipes dhe gjuhës hitite. Me gjitha ta e nuk e shprehu këtë hapur, kur, por tha që fjala dash është pikërisht fjala shpirt, perëndia shpirtit, po ashtu është edhe perëndia vdekjes, fjala me dek, vdes, vjen nga kjo rënj, pra, rënja e fjales të dashit. Pra, perëndia dashit ishte psihopompus. Psihopompus në gjuhën helene do thot perëndia që shoqëron shpirtrat për në botën tjetër, dhe lindja e kësaj perëndie përkon me mënyrën se si ndryshojnë
yjesit në qiell çdo 2000 vjet ndryshon pozicioni I konstelacioneve në qiell dhe çdo 2000 vjet perendia Jupiter ose planeti Jupiter gjatë natës e çan qiellin më dysh dhe kalon pranë këtyre yjesive, domethënë një yllësi e veçantë përkon çdo 2000 vjet në momentin kur perendia e Jupiterit kalon në qiell pranë kësaj yjesie. Prandaj ne tani jemi në epokën e yllësisë së peshqve, por më herët ne ishim në epokën e yllësisë së dashit. Dhe pikërisht pra, kjo perëndish ka shumë e rëndësishme në mitologjinë hitite, por edhe në gjuhën shqipe. Kjo është e mahnitshme, kjo që ka ndodhur. Tani doja të tregoj unë në monitor, se nuk do e besoni dot, se si u krijua kjo fjalë. Unë kam përdorur fjalorin e Universitetit të Pennsylvanisë, formën digitale, që t'ju a shpjegoj shqiptarve se si u krijua fjala e dashit. Shikonin monitor se do mbeteni pa mend. Të dashur shqiptar, shikonin monitor, ky është teksti gjetur në pllakat hitite dhe këtu është lista e perëndive hitite. Dhe perëndia e parë është perëndia Stuhis, shkruajte me logogramin im në gjuhën e sumerve dhe I vendoset prapashtesa ash e gjuhës hitite. Dhe këtu në fund, në rreshtin e parë, kemi perëndin Dashimiz, ose Dashimit. Kjo është pra perëndia jashtëzakonshme e dashit. Ja keni në anglisht The Deity of the Soul. Këtë ka parë Norbert Jokli. E kuptoni apo jo? Perëndia e shpirtit përkonte me fjalën ilire Deodai, që ishin deshët në shumës, ose satyrët. Ata janë gjetur në literaturën e Sofokliut dhe gjuha e Sofokliut quhet gjuhë ilire në fjalorin e Hezikiusit në Aleksandri. Pra kur themun që gjuha ilire është gjuhë helene, nuk do them që është greke, si që shikoni. Duhet them që gjuha ilire, gjuha helene dhe gjuha hitite ishin më shumë se sa gjuhë motra, ishin dialekte, I përkisin një familje të veçantë. Pra këtë kam dashur të them unë. Nuk ka as gjëtë përbashkët me gjuhën shqipe dhe gjuhën greke të sotme, kur them unë që gjuha shqipe është gjuhë dialekt helen, mund ta quajmë dialekt hitit, quajeni si doni ju, por duhet të them që sa më shumë shkojmë në lashtësi, tërhiqemi në kohë, aq më hafërt është gjuha shqipe, gjuha helene dhe gjuha hitite. Pra, siç e shikoni, mënyra se si shkruhej gjuha hitite ka diktuar fjalët në shqip. Fjalët në gjuhën shqipe nuk mund të shpjegohen me ligje fonetike, është e pamundur. Prandaj fjalët e gjuhës shqipe ka kuptuar vetëm Jokli, që ishte hebre. Pra duhet të them që jemi me shumë fat që Norbert Jokli u mor me gjuhën shqipe. Po të mos ishte marr Jokli me gjuhën shqipe, ndoshta gjuha shqipe do ishte shkatruar fare. Për fat mirë, kur fuqit e mëdha po e coptonin Shqipërinë e gjorë, atë që kishte mbetur nga perandoria e madhe hitite dhe ilire, një cop tokë. Është për të qarë, kjo që ka ndodhur, I vetmi ëngjël mbrojtës I shqiptarve na del një hebre. Pra ne kemi një borxh shumë të madh ndaj izraelitëve. Nuk e lajm dot borxhin kurr. Në jetë jetëve. Domethënë në pavdekësi, derisa të vazhdoj jeta mbi tokë, ne borxhin nuk ja lajm dot Norbert Joklit. Kurr. Pra këto tekste hitite I kanë pasur dhe të tjerët parasyve, pas kujt si shkojti mendja deri tani që fjala dash është e lidhur me fjalën shpirt. As kujt, përveç Joklit. Sepse nuk ka lidhje fonetike.
nuk ka logjik fonetike, po gjuha hitite edhe njëherë është krijuar sipas ligjeve fonetike të gjuhës sumere, një gjuhë jo indo-europiane. Dhe kjo është arsye pra që fjalët e shqipes janë kaq të vështira. Është gjuha më e vështirë në botë për të shpjeguar shqipja. Merrni me mend, pra, është një lloj sikur gjuha japoneze që përdor shenjat kineze të krijojë një fjalë sipas ligjeve fonetike të gjuhëve kineze, ta ketë këtë në japonisht. Dhe kjo të zbulohet pas mijëra vjetësh më vonë. E njëta gjë ka ndodhur edhe me shqipen. Nëna shqipes, gjuha hitite, përdor një gjuhë jo indo-europiane, aglutinative, i përdor ato si rrokje, dhe tani fjalët në shqip nuk mund të shpjegohen me ligjet fonetike të gjuhëve indo-europiane, por vetëm me mënyrën se si shkruheshin këto fjalë në gjuhën hitite, që është një gjuhë e vdekur. Kaq e bukur është gjuha shqipe, kaq e madhërishme, dhe këtë zbulim pra e bën Jokli, vetëm për faktin se gjuha akadiane, perandoria akadiane, ishte ndërtuar pranë perandorisë hitite dhe asiriane. Kjo është arsyeja. Po të mos ishte Jokli, kjo fjalë dhe ishte zhdukur kur. Pra nuk ja falnin dot Joklit këtë dietarët e tjerë, sepse Jokli nuk ju a shpjegoj se si e gjeti ai këtë fjalë, e mbajti sekret. Dhe ata u tërbuan nga inati, nga smira, nga xhelozia, nga zilia, merrni çfarë fjalë të doni ju, nga rivaliteti, dhe për këtë humbi jetën Jokli, vetëm për këtë. Ishte e pa mundur t'i afrohesh e genialitetit të ti, sepse a ishte hebre. A i lexonte, me njëherë, tekstet hitite, i kuptonte. Me gjithës apo ishin zbuluar, nuk ishin zbërthyrë mirë. Pra edhe njëherë, ka kaluar pothuajse, 100 vjetë, do kalojnë mijëra vjetë, nuk do ketë njëri tjetër si Norbert Jokli. Ja. Nuk ka patur dhe nuk do ketë. Është Mozarti i gjuhës shqipe. Ai ka krijuar muzikë me fjalët e gjuhës shqipe. Ai ka kthyer gjuhën shqipe në fe. Ai ka bërë lidhjen midis gjuhës shqipe dhe gjuhës ilire, i vetmi, me argumenta. Tani kjo fjalë në gjuhën ilire është rrumbullakosur sipas ligjeve fonetike të dialektit jonian, gjuha e Homerit. Pra deudai duket sikur nuk ka lidhje fare me fjalën dash, por fjala deudai është krijuar më vonë. Në të njëjtën mënyrë siç u krijoi më vonë fjala Zeus nga fjala tiavat, që është më e lashtë, që është bërë ditë në shqip. Dhe Zot. A shikoni pra se sa i talentuar ka qenë Jokli? Nuk ka njëri të dytë, është hynor në kuptimin e vërtet fjalës. Aq i ditur, aq i mprehtë. Neve nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se të ecim në gjurmët e tij, asgjë tjetër. Të gjejmë se si ai zbuloi këto fjalë. Është shkencë më vete, leximi dhe deshifrimi i mendjes së Joklit. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe mirëpafshim në filmat e tjerë shkencor. Mirëpafshim.